Të gjithë i kujtojmë emocionet e filmit kur shfaqet në kinema. Tursi, qendra e dytë më e rëndësishme në vend, ka qenë dhe më me fat sepse ka pasur dhe kinema verore mjaft të frekuentuara. Emocionet e kinemas rikthehen sërish në qytetin bregdetar. Magjia e filmit kthehet me kineman verore në sheshin Buzdetit. Mbrëmja e së dielës ka ftuar shumë qytetarë të gjithë grup moshave që kanë ndjekur nga shkallët e Sphinx, dy filmat e parë që Open Air Durrës kishë rezervuar për natën e parë. Mbrëmja e së dielës ishte e para që adhuruesit e kinemas shijuan në qiellin hapur të këtij meskoriku mjaft të nxehtë. Mes qytetarëve dursak janë bashkuar dhe vizitorë të shumë që këto ditë verore mbushin hapësirat publike të qytetit. Kinema verore Open Air Durrës vjen si projekt i ri kulturor për erë të parë në Durrës. Open Air Durrës, që është vendosur në sheshin Sphinx, ka një program artistik me filma të zhanrëve të ndryshme që do të shfaqen deri në 31 gusht 2023.